Duke i njohur personalisht, i bindur jam që kam me performu në mënyrë të Pra, shkëlqyeshme. S'është marrëveshje mes Përparim Ramës dhe PDK-s, po është marrëveshje mes LDK-s dhe PDK-s, ju thoni. Jo. A është marrëveshje ndërmjet PDK-s dhe Përparim Ramës si kryetar? Pa LDK, pa logo LDK. Po nuk. Se kjo logo PDK Përparim LDK. Rama nuk e përfaqëson LDK-n. Ai nuk mundet me përfaqësu LDK-n dikush që thotë unë s'jam LDK. Po ai ka qenë i kandiduar nga LDK. Ka qenë i kandiduar nga LDK-ja, po domethënë Tani s'po e di ma është koalicion PDK LDK kjo është autoritet i kryetorit të komunës, qysh e mrrin shumicën në asamblenë komunale. Edhe qysh e ndërton ekipën qeverisëse. Mu më gëzon fakti që Partia Demokratike është pjesë e qeverisjes në kryeqytet dhe i bindur jam që ka me pos punë të mira dhe përgjegjësi e angazhim e profesionalizëm në qeverisje lokale. Për këto, monën për fjole, kena mi por rezultatet konkrete në muajt dhe vitet e ardhshme. Drenor, po e nis me ty.